A je një freelancer i zgjuar, i zoti, edhe po mendon të rritesh të ardhurat? Qiko, dua të bëj një përkufizim tek freelancer, sepse kam pas shumë kontestime, kam pas shumë probleme në lidhje me artikulimin ose përkufizimin se çfarë është freelancer. Në perceptimin tim, një freelancer është një ekspert i fushës. Për shembull, unë jam një arkitekt shumë i mirë, ose unë jam një financier shumë i mirë, ose unë jam një social media shumë i mirë, ose unë jam një... Pra, çfarëdo lloj zanati që ka të bëjë me ekspertizën time personale. Pra, jam mjeshtër, graphic designer shumë i mirë, copywriter shumë i mirë, di të bëj reklama shumë të mira. Pra, çfarëdo lloj gjëje që ka të bëjë mbi ekspertizën tënde, pra aftësia jote, unë e quaj freelancer. Çfarë do të thotë freelancer? Shiko, jo freelancer që unë punoj dhe s'jam freelancer, po unë jam ekspert i fushës. Për shembull, unë jam një arkitekt që punoj diku, edhe punoj shumë mirë, aty mirë po nuk më mjafton rroga dhe dua të rritem edhe dua të gjej një punë part-time. Hey, dua të gjej një punë pasdite. Hey, shikoj, jam një ekonomist shumë i mirë, i maj shumë mirë bilance, ditë i bëj shumë mirë këto auditimi, pasqyrë financiare e tjerë, edhe dua të rritem, gjej më shumë punë. Jam një elektricist shumë i mirë, jam një hidraulik shumë i mirë, edhe dua të rritem, dua të kem më shumë punë. Pra, ekonomisti, hidrauliku, shtiti ka. Të dy janë freelancer. Pse janë freelancer? Sepse janë ekspert të fushës. Pra, unë në perceptimin tim, ekspert i fushës do të thotë diçka që ti je i zoti në. Je i zoti në dhe ke një punë fikse, 9-5, 8-4, 5 si e ke ti dhe shumë ndjerë pushim edhe do që të rritesh, ose mund ta kesh vetëm ndjerën pushim, ose shiko, kam 9-5, po dua të punoj më shumë sepse të ardhurat nuk më mjaftojnë edhe dua të rritem. Okej? Atëherë, pse do të rritesh ti? Do të rritesh sepse nuk mjaftojnë të ardhurat. Atëherë për të rritur të ardhurat, më para njëherë kupto çfarë është freelancer. E kuptove çfarë është freelancer? Pra, freelancer barazi me ekspert i fushës. Pra, një person që ka ekspertizën e vet, mund të jetë shef finance, punon shef finance në një kompani ndërtimi apo nuk e di se ku punon, dhe si shef finance ti do më shumë të ardhura. Ti do të fitosh më shumë. Ose do të hapësh një biznes. Më fal, pritesh. Nëse do të rrisesh të ardhurat, shumica thonë po hapi biznes. Hey, do hapi biznes. Okej. 96% e bizneseve falimentojnë. Mos më beso mua, futu kërko. 96% e bizneseve falimentojnë 5 vitet e para. Është shumë e vështirë. Dhe ata që kalojnë biznesin, pra që po themi e kalojmë të 5 vjeçarin me zi zvarritën, një përqindje shumë e ulët fitojnë. Shumica janë në pikën kritike, pikën 0 dhe janë të stresuar, xhirojnë më pak se $1 milion, $1 milion euro, shumë shifër të mërshme, dhe fitojnë jashtëzakonisht shumë pak sa për një rrogë. Dhe shumicën e rasteve fitimin e quajnë rrogë, nuk kanë rrogë. Nëse ti do të rrisesh të ardhurat, të gjesh një punë të dytë, ose çiko, fundit, fakti që je në atë pozicion pune që je, mund të jesh një menaxher i lartë, mund të jesh një person shef finance i madh, ose je një person i cili je shumë ekspert, pra je ekspertiza jote është shumë e madhe, atëherë ti po mendon që të gjesh një punë të dytë, arkitekt shumë i mirë dhe do të gjesh një punë të dytë, pra në një formë, domethënë, të ekspertizën tënde do ta monetizosh më shumë. Supozojmë ti ke një rrogë shumë të mirë 9-5, të cilën ti nuk mund ta kesh dot unlimited, nuk mund ta kesh dot të pa limit, se ka një çmim tregus, nëse përcakton dot ti rrogën tënde. Se përcakton tregun, nëse tregu e ka kaq, ja do e kesh çik më shumë, po kaq, mund të shkosh dot scale. Atë çfarë bën? Ti do që të punosh part-time, pra të rrisësh rrogën, të rrisësh të ardhurat të tua, dhe mund të monetizosh më mirë, pra mund të fitosh më shumë lek me këtë ekspertizën tënde. Cila është gjëja e parë që ti duhet të bësh? Të hap një Facebook, të hap një Instagram, të hap një website. No, bullshit. Nuk mund të hapësh dot. Mos më keq kupto. To hapi sa dush ti, por nuk do të funksionojë. Pse? Sepse nuk mund të hapësh dot një prezencë online, një përballje me publikun e gjerë, nëse ti nuk di bazat e biznesit, nuk di bazat se çfarë do të thotë të jesh biznesmen, çfarë do të thotë që të bësh biznes.
Nëse neve po flasim për shef finance, apo për arkitekt, apo për piktor, apo për graphic designer, apo për social media manager, apo për çka ka tjetër mi Maranela, gjithë ato profesione që janë, pa fund profesione që janë, ti duhet kuptosh që ti je në biznesin tënd. Nëse unë po shes ekspertizën time, unë jam konsulent biznesi, më saktë business coach. Unë ndihmoj njerëzit se si të mendojnë, se si të rrisin atë aftësitë e tyre të biznesit dhe nuk ja jap zgjidhjen e gatshme, por i jap mënyrën se si të mendojnë, perspektivën e gjërave në mënyrë ata të rriten dhe të mësojnë gjërat vetë dhe të bëjnë gjërat vetë. I ja jap edhe të gatshme, po shumica nuk e kuptojnë ose nuk e vënë dot simpatit. Dhe problemi që ndodh është këtu, që unë si eksperti i fushës, pra si konsulent biznesi, jam njësoj si ty, si arkitekt, njësoj si ty, si piktor, sepse unë shes ekspertizën time. Duke shitur ekspertizën time, unë bëj biznes me ty. Po si? Në një formë të tillë që përpara se të jem konsulent biznesi, përpara se të jem business coach, përpara se të jem arkitekt, përpara se të jem hidraulik, përpara se të jem elektricist, përpara se të jem marketing creator, content creator, po marketing creator nga këto që bëjnë fushatat e marketing, unë në radhë parë duhet të jem një closer. Unë duhet të di shumë mirë closer çfarë do të thotë dhe në momentin që unë mësoj çfarë është closeri, pastaj mua më hapen syt edhe të kuptoj çfarë do të thotë bëj biznes. Nuk mund ta dish do të bësh biznes nëse ti nuk di çfarë është closer. Çfarë është, nuk do përmendja termin shitës, se shitës është shitës nga ato me brirë, nga ato kuçedrat jeshile me flak, por do thoja closer sepse është një kalibri më të lartë i biznesmenëve. Është ai biznesmeni i cili shep produkte të shtrenjta dhe nëse ekspertiza jote sipas mendimit tënd është e shtrenjtë sepse ti ke investuar dhe je shumë i mirë në atë që bën, je unik në atë që bën, atëherë ti do të mësosh closerin në mënyrë që të zgjerohet pak konteksti, zgjerohet pak mënyra se si ti mendon për gjërat dhe pastaj të fillosh edhe të bësh në punë apo për të bërë ndjekur hapat. Çfarë të kushton ty 90 ditë të mësosh një aftësi biznesi, e cila mund të jetë edhe që s'ke për ta bërë kurrë, por të paktën mundet që mund të punësosh një person ta bëj closerin për ty, por të paktën do e mësosh herë vetë, edhe do të di se cili është closer më i mirë për ty. Ti nuk mund të marrësh dot në punë një shitës ose një closer ose një menaxher, një whatever që të bëj punën për ty, edhe ti të bësh artistin, po ti s'di ta bësh, ti s'di ta kërkosh. Për shembull, ti je një fotograf shumë i mirë, edhe thua, ora unë jam fotograf shumë i mirë, tash na duhet një closer. Eri, na gjeton një closer? Nuk funksionon. Pse? Sepse ti nuk di ta kontrollosh atë closer. Nuk di ta kuptosh atë, apo e bën punën mirë apo e bën punën keq. Sepse duhet të jesh vetë closeri, duhet të mësosh një closer dhe pastaj kur ti e mëson closerin dhe bën një praktik shumë të mirë të closerit, atëherë di ti të zgjedhësh atë të saktin. Atëherë di të dalësh në treg dhe të kërkosh closer. Atëherë di të seleksionosh se me kë mund punosh. Thelbi është i tillë. Closer është baza e çdo lloji profesioni. Shikoj Eri, po se unë kam bezdik tash i marrë me klientin, i kam bezdik thot kas me klientut për shitje e gjëra sepse unë duhet të jem artist edhe jam tip i ndrojtur edhe unë jam ekspert financë tash, s'drit me shitje. Okej. Nëse ti do të rrisesh të ardhurat e tua, pra të shkosh në një next level, ti duhet të kuptosh filozofinë e biznesit, sepse ti po shet veten tënde, po shet ekspertizën tënde, po shet kohën tënde. Atëherë, kur ti kupton mirë këtë mentalitet, atëherë ti mundet të ndërtosh një mënyrë se si të bësh biznesin tënd të shitshëm, pra produktin tënd të shitshëm. Nëse ti je një ekspert i fushës, je një arkitekt shumë i mirë, je një ekspert kontabël shumë i mirë, je një shef finance i jashtëzakonshëm, ti je thjesht si puna ime ekspert konsulent biznesi, po je vetëm kaq, po kaq nuk funksionon. Pse s'funksionon? Sepse duhet dikush të të çesi. Duhet dikush që të bëj kontratat, mbylli kontratat mëdha, je një avokat shumë i mirë, po duhet dikush që të bëj këtë punë. Atëherë, për të ndërtuar këtë gjë, ti duhet të mësosh aftësinë e closerit. Po mirë,
Merr tash çfarë e trajnimi ta mor. No, duhet të pak 90 ditë për të ndërtuar një aftësi biznesi që ti ta kuptosh atë gjë. Dhe pastaj ti mundet të ndërtosh skuadrën tënde, që un kam shumë histori, shumë pronarë biznesi, pse i duhet pronarit biznesit closer. Ai ka 100 veta staf dhe thotë jo, thotë prit se do ta mësoj vetë herë closer dhe pastaj do sjell ekipin. Sepse ai bën këtë gjë. Ai kupton një herë, pra mëson çfarë nuk di, sepse shumica gabimeve që ndodhin është që nuk dim atë që nuk dim, edhe është wrong. Ai mëson çfarë nuk di dhe thotë, okay, ky që ka programi ideal për ekipin tim, atëherë un po ndërtoj ekipin tim si ky formati. Edhe ç'a bën, pasi e ka bërë programin pronari, atëherë sjell closerat 1, 2 veta, 3 veta, 10 veta, edhe thotë, ky është programi, kështu do bëjmë strategjinë e biznesit. Por nuk mund ta bësh dot këtë gjë nëse ti s'e ke bërë vetë më parë. Atëherë bëjmë një përmbledhje. Nëse ti je një freelancer, ekspert i fushës, je shumë i mirë, je i jashtëzakonshëm, je i mahnitshëm dhe njerëzit mezi presin bëjnë biznes me ty. Kjo nuk mjafton. Më vjen keq për ta thënë, nuk e di, mund të jetë një lajm i keq për ty, por kjo nuk mjafton. Përkundërzi, kjo s'ekziston fare. Ajo që duhet është që ti duhet të kuptosh mënyrën se si bën biznes, pra duhet të mësosh closerin në radhë parë, dhe aty pastaj do të zgjerohen aftësitë e tjera ose do të zgjerohet horizonti jot, hapësira jote, se si të lexosh biznesin, si të kuptosh biznesin, si të ndërtosh strukturë organizative, si të kesh leadershipin dhe si të kesh atë që quhet klient të përsëritshëm apo sistem. Pa closer, ti është baza, themeli për çdo lloj gradacele që ti do ndërtosh. S'mund të ndërtosh një pallat nëse s'ke themele të forta poshtë në tokë. E njëjta gjë funksionon për biznesin tënd. Ti duhet të mësosh closerin dhe pas closerit pastaj neve mund të ulemi të flasim se si ta çosh biznesin në next level. Mos bjer pre po unë nuk do të bëj kurrë atë shitsin sepse unë jam ky. Duhet që ti ta mësosh dhe duke mësuar atëherë mund ta delegosh. Mba mend diçka. Nuk mund të delegosh diçka nëse ti nuk e di se ç'a është. Se kupton dot. Merre bëj, do mësoj marketing. Unë kam marrë për marketing, do mësoj marketing. Dakord, po. Mësoj closerin se do flasim prapë bashkë. Po shiko se unë jam një digital advertiser. Dakord. Je digital advertiser shumë i mirë. Perfekt. Po. Mësoj closerin dhe pastaj do më kuptosh. Shiko, Eri, unë krijoj website-et më të mira në botë, në Shqipëri. Jam mjeshtër. Dakord, po merrem sot closerin edhe pastaj do flasim bashkë. Ftesa ime për ty është që lër një telefonat, mund të klikosh te linku më poshtë, marrësh një kështu të përgjithshme se çfarë ndodh dhe si funksionon, por lër një telefonat me një nga konsulentët tanë dhe ai mund të sqarojë nëse ky program është për ty dhe është ajo zgjidhja e problemeve të tua. Thjesht një telefonat miqësore, free totalisht, thjesht merr guximin dhe rezervo tani. Kliko në linkun më poshtë, merr guximin të çosh jetën tënde në next level. Merr guximin që freelanceri, ekspertiza jote të monetizohet më mirë. Ekspertiza jote të monetizohet më lart, më shumë, më high ticket. Okej? Deri atëherë të pres, mos harro, kliko më poshtë.